Ishte Eugen Bushpepa, Stay With Me Tonight, kënga e ti, balade fuqishme muzikore në rikthen programora, shkon tani 8:36. Saksisht sot është një ditë e veçantë, sa i takon edhe futbollit ton, sepse kemi jo miqësoren, po siç ne na pëlqen ta quajmë vllazëroren me Kosovën. Ka ndryshimet minutës fundit në listën e futbollistëve që do të jetë në dispozicion për këtë misore, edhe dy ndeshje shumë të rëndësishme të Nations League përballë Kazakistanit edhe Bielorusisë. Trajneri i Kuqezinëve në pamundësi për të pasur nën urdhrat e tij Marash Kumbullën dhe Lorenz Trashin. Ka thirrur dy lojtarë Tiranës, Erjon Hoxhallarin dhe Marcel Ismail Gecin, dy mbrojtës që në fakt mund t'japin kontribut në krahun e majt të mbrojtjes. FSHF-ja ka konfirmuar gjithashtu edhe mungesën e Giacomo Vrionit për arsye dëmtimi, por si është situata në kampin Kuqezi, edhe pse ndeshjet e këtij muaji, ndeshjet e nëntorit kanë shumë rëndësi, ne diskutojmë në Skype, flasim pas shumë kohësh me zëvendës trajnerin e kombëtares shqiptar Amdi Sali, i cili këtë mëngjes na flet nga Durrësi. Mirëmëngjes. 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 Si u zgjove sot? Si është situata në kampin Kuqezi? A janë zgjuajtur çunat? Kur fillon stërvitja? Kemi shumë pyetje. Po, jemi zgjuar sepse po nuk u zgjove deri në orën 9 mbaron mëngjesi. Me pa mëngjes. Na vlen shumë që ti jeni mirë. Jemi zua dhe po përgatitemi në orën 10, kemi një stërvitje përfundimtare e çojmë ne për detajet, jo më shumë stërvitje fizike sesa për të rikujtuar ato gjërat e fundit që duhet më bën fush. A janë grumbulluar të gjithë djemt? Ata të cilët paktën ka thirrur trajneri. Me thënë drejtën, trajneri ka thirrë edhe ka dashur pas më tepër sesa këto që janë këtu, por po kalojmë një situatë jashtëzakonshme që për ditë mësojmë edhe dëgjojmë gjëna të reja si nga ana shtetësore edhe nga ana ligjore e rregullave edhe gjanave që dalin çdo ditë. Edhe po punohemi edhe ne mu përshtat me këtë situatë, edhe po nardh ato që janë të mujtur edhe fizikisht, po edhe që janë shumë lojtarë në shtetet ku luajnë kanë rregulla dhe gjëra të tjera që edhe pse janë aft fizikisht mund të kishin qenë këtu, janë të penguar nga ana ligjore për me lëviz. Për të paktën futbolli ndryshe nga sportet e tjera, për fat mirë ka pasur më shumë kohë për të përshtatur me këtë realitetin e ri edhe me zhvillimin e ndeshjeve në kohë pandemie, duke qenë se ka qenë ndër të parat që është hapur. Megjithatë, ne dimë që përfaqësuesit e vëllezërit tanë të kombëtarës së Kosovës, edhe ata stërvitën Durrës e kanë bërë, që thotë janë të grumbulluar ata pranë jush, jeni takuar, i keni dëgjuar ndoshta nga larg. E vërteta është që janë stërvit një ditë dje, par dje, janë stërvit një orë mbasi mi stërvit ne të fusha ku stërvitemi ne këtu të resort tropical, edhe janë edhe ato të grumullum këtu afër, por pavarësisht është mitësore, vlazërore, si që një ju kemi ndjekat e protokollin tonë. Që nuk ka kontakte. Nuk ka kontakte dhe nuk kemi takuar. Do me thënë, protokoll edhe anti-Covid-19, protokoll edhe sportiv tipik standard. Për ne është gjithmonë knatësi të shikojmë njëri tjetrin duke lujt, jo më të lujmë me njëri tjetrin, por në fund ne përgatisim si një ndeshje sepse na vlen shumë për me pa lojtarët tonë që kemi, sidomos ato të rit që kanë pas më pak mundësi me lujt në përndeshjet zyrtare. E qartë. Shumë kush prej atyre që ndjek futbollin e di që nuk është thjesht një miqësore kjo sotmja, jo thjesht një vllazërore. Ka ngjallur gjithmonë interes. Por tani është sigurisht tërësisht ndryshe situata. Ishim detyruar të gjenim dikur pranesh nga që asnjë skuadër tjetër nuk na merrte përsi për të na bashkuar për të bërë një ndeshje të tillë për shkak të pandemisë, apo nuk është kështu?
E vërteta është si ka qenë planifikuar me ndeshje me Gibraltarin, sepse duke pa që dita shumë e shkurt dje kon ardh lojtarët e fundit, edhe për me përgatit një ndeshje për një ditë ose dy ditë, është jemi mundu me xhet edhe të kemi të kemi përballë një kundërshtar sa më që me e kalu me sa më pak sforcu. Por duke pa të thash edhe herë, nuk është vetëm ana kjo pjesa shëndetësore si mund të krijojnë Covidi, po edhe ato ana ligjore e shteteve për të lëviz, ka po ndihmë dhe po shikojmë çdo ditë gjana të reja, rregulla të reja dhe ndeshja me Kosovën them ishte zgjedhja më e mirë për këtë situatë ku po kalojmë. Ndërkohë, sigurisht që jemi kurioz të dim edhe atë se si është situata e kombëtarës, duke konsideruar që shumë lojtarë nuk kanë mundur që të vinë për shkak të situatës me COVID-19. Dhe vlen që të përmendet edhe Mara Shkumbulla që rezultoi pozitiv apo jo? Ajo për Kumbullën nuk është konfirmuar, vërteta është që ka lojtarë tek ekipi i tij që janë pozitiv, edhe zyrtarisht nuk është konfirmuar dhe për kumën, por thash, janë gjane që po i kalojnë gjithë, edhe ne mësohemi për ditë e më tepër me këte situatë. Ky virus nuk pyt se këtë do kapje, këtë do kapje, dhe njësa edhe për sportistat, se cili lojtar do kapje, cili s'do kapje. Do me thënë, nuk është e sigur nëse Kumbulla është me pozitiv. Duhet edhe një kontrol, një tampon tjetër që quhet zyrtar për me pa, por kjo pak rëndësi ka për sa ne edhe në situatën që është në penalizon. Po pra, pikërisht këtu një moment, se edhe mediat në Italinë, mos gaboj, mediat sportive, edhe në vënd, e kanë quajtur disi çmenduri faktin që FSHF-ja është prerur se do të mund të vinte edhe një charter madje në dispozicion, Mara Shkumbullës, në mënyrë që të mund ta kishte prezent në kombëtare. Pse është kaq e rëndësishëm? E vërteta është që FSHF-ja për çdo lojtar që ne kemi këtu mundohet me bë maksimumin, si nga i pari deri tek i fundit, por pavarësisht saj, unë me sa di unë mundohen me bë maksimumin pa dal asnjëherë ose pa egzageru, pa dal jashtë vetes ose jashtë mundësive të tyre. Pastaj këto gjëna të tjera janë edhe gjëna që kalojnë nëpër media. Unë nuk mund t'i futem shumë në pjesëve, se është pjesë organizative e FSHF-s. Ne vetëm mundohemi me mëftuat e lojtarë që na duhen për atë ndeshje. Pastaj mënyrat pjesë tjetër thash si organizohen me bileta ose me këto, është pjesë organizative e FSHF-s. Ama ka mungesa Hamdi apo jo? Si do rikuperohet kjo mungesë? Konsiderojmë Mara Shkumbullën që do të mungojë, Hoxhallarin dhe Ismail Gecin gjithashtu. Ja, Hoxhallari, më falë, Gjakomo Vrioni dhe Klaus Gjasula, këta të dy janë bashkuar, lojtarët e Tiranës. Mungon Kumbulla, mungon Dermaku, mungon Gjaka, Lenjani, Kamberi, ka shumë lojtarë që s'po vinë gjithë të nëmbë, edhe Roshi, për dëmtimit, Bare, Ka disa mungesa, por thash, është edhe e mira sepse jepet mundësia disa lojtarëve të ri që një situatë tjetër ose në situatat përpara nuk kanë pas mundësi për me shpreh, pavarësisht se kanë qenë gjithmonë në atë listën ose në atë fokusin e trajnerit, por në futboll luajnë vetëm 11 dhe ndeshjet e kombëtarës janë shumë të rralla gjatë një viti që nuk është se ka pas mundësi për më shumë. Ai qartë. Dy lojtarët që përmendëm që janë ofruar nga Tirana do të jenë edhe për dy ndeshjet e Nations League që ne i përmendëm. Edhe gjithë kjo performancë mirë e Tiranës a ka ndikuar këtë sezon që këta dy emra të përzgjidhen? Hamdi, hajde hapim pak thesin tash. Patjetër që performanca mirë e Tiranës sa në kampionat edhe në Europë ka ndikuar, po në thash edhe përpara dy lojtarët janë
që janë njëk, janë edhe tjerë që janë njëk në vazhdimësi nga trajneri edhe është mundu gjithmonë mas me parazyku kampionatin se ku luajnë, ndoshta në për raste për para kjo edhe ka ndodhur me trajnera për para, por duke pallë rastin e Trashit që ishte lojtari i Partizanit edhe trajneri pa parazyku fare kampionatin se ku luajnë, vetëm duke pa formën edhe aftësitë e lojtarit i merr edhe jep mundësinë për me lujt. Trashi e kapi mundësinë e tij edhe e shfrytëzoi shumë mirë. Shpresoj që e njëjta gjë të ndodhin edhe për Hoxhallarin dhe Ismail Gecin, sepse t'jeni të bindur për derisa kanë ardhur këtu, i kanë cilësitë dhe i kanë mundësitë për me të qenë pjesë e kësaj liste. Ka dhe një mungesë të madhe që do të jetë në stadium, që është mungesa e tifozëve. Ishte Ministria e Shëndetësisë e cila refuzoi në farë mënyrë kërkesën e FSHF-s për të patur në stadium tifozë. Në këtë vllazërore që do të jetë emocionuese për të gjithë tifozët, si mendon, do të ndihet, si do të jetë me mungesën e tyre? Kjo pavarësisht se si do e quajmë ne që na vlen nga ana sportive dhe për çfarë se mund të luhet edhe mbasi kombëtarja e Kosovës tash luan në përgjitha kompeticionet në të ardhmen, mund të luajmë edhe në shi zyrtare, mund të jemi të njëjtin grup, pavarësisht se si në çfarë niveli do jetë ndeshja zyrtare apo miqësore, kjo ndeshje gjithmonë do të jetë ndeshja tifozave, ndeshja publikut, për mendimin tim. Edhe duke qenë kështu, mungesa më e madhe ajo është kënaqësia që ai publik mund kishte duke pa dy kombëtarët e tyre dhe janë pothuajse gjithë lojtarët e tyre që ato kanë nëpër Europë, shpërndarë nëpër Europë. Por është tjetra që mund do njëkin prej televizorit edhe të thash, ne pëmsohemi me gjana nga matë nërishmet për ditë dhe pjesa që pa tifoz të ashi si kur ka kaluat e fazën. Ne me sa rikujtojmë memorien në ranën e fundit, 3-0 apo jo, me thënë si janë pritshmërit për sot, rezultatin e sotëm, e duan një drua ta nga ne? Për deri sa luim thash futbol, në fund gjithë mundohem me marrë atë rezultatin. Pse vlezër, po... Korigin dritës, këtë e po vlaj. Për te rezultatit thash, kjo sot do mundohem të dojit një neshe për me marrë, me pa një neshe zërtare, thash atë lojtarë që s'kan pas mundësi me lujt në neshet për para, edhe... Por në fund prap rezultati është i vlefshëm. Kur luajm Calceto dhe kemi qef me fitu. Siç rezultati sidomos tieni të sigurt tek ai që merret me sport, pa rëndësi ka se kundër luajm gjithmonë në fund ka të arrit rezultatin. Por duke pa kalu atë fazën e ato normat e dy luftimit edhe normat e një ndeshje normale. Ndërkohë, le ta mbyllim me këtë edhe për atë se cilat janë pritshmëritë e kombëtarës, duke konsideruar që me 15 nëntor presim Kazakistanin e Air Albania, sfidë zyrtare për ligën e kombeve. 3 ditë më pas, 18 nëntor kemi sfidën e fundit të grupit ndaj Bielorusisë. Po në stadiumin Air Albania sigurisht, sa të përgatitur jemi për t'i kaluar këto dy sprova, duke konsideruar që janë edhe ndër të fundit, apo jo, duhet me dalë të parët. Po, thash edhe kjo neshe që do luhet sot, jemi duke mundu që në maksimum t'i shërbej dy nesheve zyrtare, sepse ajo është objektivi real, edhe për te ty në knatësi si mund kishte njeri lojtar ose tjetri për me lujt këtë neshje, dhe prej lojtarve do rrinë pushim për me qenë sa më gati për dy neshjet zyrtare me Kazakistanin edhe Bielorusin. Janë neshje që ne duhet me fitu duke pa edhe nivelin që kemi, por edhe
edhe neshet e para që kemi lujt si në Bielorusi dhe në Kazakistan duhet për me i fitu, por thash futbolli është futboll, po nuk i përgatite si duhet, apo nuk hyre me seriozitetin e duhur, është vështirë për të arrit. Shpresoj që t'i fitojmë edhe të marrojmë të parët në grup, sepse është objektivi që kemi pas që në fillim të këti kompeticioni. Shpresojmë të mbarojmë të parët edhe mos jemi të mbaruarit këtë radhë. Shumë sukses e ekipit edhe u kënaqshi sot në Vllazërore. Faleminderit. Faleminderit Amdi. Ishim në Skype nga Durrësi. Një ditë të mbarë edhe ju. Ditë të mbarë edhe ju, miqi, tani shkëputeni fare nga ne sepse ju bërtasin në punë dhe duhet të fokusoheni aty tek çdo gjë që keni të bëni tani, por ne ju themi se kemi gjithmonë një zgjidhje sa i takon çdo lloj problemi që mund të keni, sigurisht me ndonjë shqetësim apo me gjithçka që lidhet me sferën ORL. Pran Artur Ole Klinik, ju do të gjeni doktor Oven Sinanin, mjek otorinolaringolog me eksperiencë gjatë kryesisht në patologjitë e hundës edhe në rimodelimin e saj. Doktor Oveni kryen me profesionalizëm trajtimin e mishit tuaj në hund me endoskopi me kamera edhe sjellrisi në rimodelimin e hundës duke kryer rinoplastik me piezo, që është një metod që ka revolucionarizuar kirurgjitë e rimodelimit të hundës pasi ka avantazh dhe precizion të lartë. Ju e dini traumë minimale. Doktor Ovenin mund ta gjeni edhe në rrjetet sociale. Doktor Oven Sinanin i Art ORL Clinic. Shumë kollaj. Tani pak muzikë, dhe ishte mirë. Jo, nuk na e prenë mes kënaqësi. Është ajo hapësira e shkurtër që thua ti gjithmonë. Më shkurtër zbohet sa. Po pas asaj kam muzikë. Pastaj vim ne. Sa hapem mbyll qerpikët, riktheheni.